E ke ti dobësimin, e ke me stres apo pa stres? E dëgjo, mos fillon lojë tani. Jo, Se thjesht zori po shumë do pyes. iki. Le Po tani pyes bën unë, një çik po. pushim. Dy sekonda Ata më mor veç, ata mor aty veç bëjnë ai muhabet. Jo, më vëlla në rregull, Familjar. thjesht po them. Po jo, më mund ta marrësh patjetër. Ka drejt. Respektoj tuaj. Po vëlla, Jo, jo, s'ka se- si gjë. Jo, jo, I ftuar janë rregull, ky po tha thjesht. ty, tha e ty pyeta. për Nuk mundesh për për me surprizën fol, ty. vëlla, për me fol. Gjithsesi ne na mori mendja që Miri të ka ftu ty. Po e diskutonim se Po se Landin e Se pash. Landi erdhi, thash, po. Albanin tani se njëri tjetër. Lista është e gjatë, po. Lista është e gjatë, po. Atë që doja unë, Po si është eksperienca? e mirë është, me thënë mirë? drejtën, po. Me si po pres të maroj. Normale. mirë është. E mirë shumë, po. Hë, hë vlla. Po qesh një çik o ta. Pa qa qesh, Qeshni, po luni një çik, valla se jeni bë këtu. E na të vujt, Edhe Amerika dhe Rusinë nuk e kanë kaq seriozisht luftën apo. Be për sportivitet. Ti the mos më lejt me lojë, mos më fol për lojë, kështu që. Jo, po më thot mua, Valla, vlla, djetë ç'ke ti ti. ke çakërdis fare tani. Po bëj çefi. Dëgjoj. Është e rëndësishme. Kujdes ç'a flet se po hane jo debil pusho se dris merr vesh nga loja dhe ë. Na rrofshin Disi na mi- garë disi mi mysafir edhe respektuar stresuar. Jam Po, miksa, mote. nuk jam Po mos lojë. u marr më me mua më moto kur vi mysafir, se di unë se Ja, më shiko, e respektuar. tani, shiko, ti, jo, mbyllë tani. Kupton. Ja, tani, se kena ardhur për qep. Që ta dish, unë mysafir di mi respektu.